Prapë me 20 dit, ku jemi në prezidenti sa shokë dhe syri ka mirës më të shirë, jenë prezident jemi në konakun e Gjavit Thaqit, një herit është punëtor i përkoshëm ose dhe i përjetëshëm në mërgjim, sepse mërgjimi ka qenë plakë për shqiptarët gjithmonë, prasëm dhe ka shprej dëshirën që në të duvën disa shokë e miqë, tu me u knasë në konakun e këtim, breqet zote i lashtinjë dhe gjithve, Falimnerë që këni orë në konakën e ti, ne me ndi pa thamë të rarë, a mën bëgarusha dhe mos lirë e qani, do t'i knujmë në erë dhreni në atë partë pra me knujmë. Bye.
Jan. Kommer det gå sen? Kommer det gå sen? Now I'm dreaming of glamour.